Uh, o shumë e vërtet që përthu po që metropolit të ndryshme i eruin me rigorizitet. Uh, mirë po, edhe në Evropë ka rastet tila, kur uh, trashegimia arkitektonike shkatrot në përmasat të mëdha. Ta zonë me rastin e, e Spanjës, pas uh, uh, rëmjës, uh, uh, dhe më thonë, uh, shteteve muslimane po, oh, të, tësajper, andalusit. të andalusit, të, uh, të cilat kanë pos një kozgjati bajegit modhe, dika dhe 600 vjetë. Uh, mirë po dhe aty është kry, do thonë, një shkatrim masiv i, i uh, infrastrukturës e cilat kanë betë prej, prej atyre në bërtrive, mirë po ka një dalimësët që Spanja uh, e kovëve moderne, i lyp me lup, do më thonë, në betje të e atën gjurëm të asaj trashegimie, me qenë se tash veshmoj, adin, do thonë, edhe vedia nuk është e njëtë me vedin shëshnore të, të, para 5-600 viteve, nështë ose është rasti tjetër. Këtu të ne, gjithashtu është diçkat të cilën ata kanë zxedhë si problem shtetënorë dërso Balkani vazhdo në akoma me mbet një pikën zet e balafacimit, edhe pse kishtë dosh me qenë e kundër vend ven se me qenë një kolorit i bukur i, i ndikimeve të, të ndryshme të qytetimeve, shpesh ajo merë karakterin një balafacimi. Kjo është fatkecija, fëndë fundit.